Kryetari i grupit parlamentar Tauland Balla së bashku me drejtorin e ARSH-s Afrim Qendro që prej mëngjesit të sëmërkurës ndodhen në zonën e Librazhdit, ku për shkak të motit të keq disa zona janë bllokuar. Më problematike situata paraqitet në aksin Librazhd-Peshkopi i vetmi aks kombëtar i pakalueshëm, ku sipas zotit Afrim Qendro po punohet që ky aks shumë shpejt të kalohet pa probleme. Jemi në aksin Librazhd-Qafstude, realisht është aksi me më probleme në gjithë të dy ditët që kemi pas rreshtje të dhëndrave të bërë. Ka filluar puna të pastrohet nga pjesa e bulqizës duke zbrit për Librazhd dhe mendojmë që brenda ditës së sotme rruga duhet e kalueshme pa probleme. Deputeti Balla theksoi se po punohet njëkohësisht jo vetëm për hapjen e rrugës, por edhe për riparimin e defekteve në rrjetin e shpërndarjes së energjisë elektrike. Aktualisht aksi që lidh Librazhdin me Peshkopin, pra aksi kombëtar, është i vetmi aks kombëtar i pakalueshëm. Bashkë me drejtorin përgjithshëm të ARSH-s kemi qenë prej mëngjesit tu për të parë nga afër situatën. Jam informuar nga drejtori që punimet për hapjen e aksit kanë filluar nga pjesa e Peshkopis për të ardhur drejt Librazhdit, kështu që gjithë atyre banorve që e shfrytëzojnë këtë aks, do t'i kërkoja mirë kuptimin që gjatë ditës sotme ta shmangnin kalimin në këtë aks, me qëllim që në vetëm nesër aksi mund tjetë tërsisht i kalueshëm për të gjitha llojet e makineve, po të kemi parasysh që trashësia e borës në vendet caktuara i kalon 50 cm, e që do thotë që puna që do të kërkoj makineritë e vendosura për hapin e kësaj, kërkon kohën e vetë. Ndërkohë që sikur se edhe drejtori i përgjithshëm i ARSH-s edhe drejtori i përgjithshëm i OSHE-s është përsëri në këto zona, po të kemi parasysh dëmtime të mëdha në rrjetin e shpërndarjes së energjisë elektrike për shkak një rreshje dëbore e përzier me shiun e cila ka shkaktuar një dëm të madh në një pjesë të rrjetit të amortizuar të energjisë elektrike i cili nuk ka qenë rikonstruktuar në dy dimrat e kaluar. Bashkia e Librazhdit aktualisht me mjetet e saj po punon dhe në akset të tjera rurale të cilat kalohen me vështirësi. Kryetari Kastriot Gurra thot se shumë shpejt dhe këto akse do të bëhen lehtësisht të kalueshme. Jemi duke punuar në disa fronte njëkohësisht. Fadromat e bashkisë kanë shkuar në policë për ta bërë komplet të kaluashëm atë aks, bëhet fjalë për aksin Gushpat-Vilan. I kemi dërguar në njësinë administrative Urrejë ku aktualisht po kalon fadroma nga Funarsi për shkuar në Urrejë dhe deri në Gurakuq. Nga ana tjetër kemi nisur një fadrom tjetër për ta çuar në fshatin më të largët që ka bashkia Librazhd që është fshati Qarrisht, i cili sigurisht sa herë bie bor ka vështirësi në qarkullim, ndërkohë që po punojmë me fadromat dhe në aksin në njësinë administrative Lunik, ndërkohë që arsyesh e tha dhe drejtori, brenda pak orësh besoj që gjithë ky aks do të jetë i kalueshëm. Rreshjet e dendura të dëborës gjatë natës krijuan probleme në disa zona të vendit, por situata paraqitet nën kontroll. Të gjitha subjektet nën kontraktore kanë punuar për pastrimin dhe kriposjen e rrugëve dhe të gjitha akset nacionale, veç ati Librazhd-Peshkopi, janë të kalueshme.